Filloni Çuna, tallni. mos u tallni o çuna, se kemi halle. Mos u tallni o shoku, ne kena halle problem, me halle probleme e kom si fat. Në qoftë se s'kom hekër do të njekim biçak, me automat shoku s'jam shkallafat, po në qoftë se ti pshton, atëherë vi kthehem prap. Po pra se kam lexoja dje, jo kështu, jo ashtu. Ma ham muhabete kalamajsh. Jo ku je aty, jo ku s'je. Po boll o çuna thuj shyqyr që ka dalë i shkreti se nejte aty kot. Vetëm për këtë punën e shtëpisë se kishte për dalë me kohë. Zotin unë do kisha dalë me kohë për zotin, vetëm për shtëpinë kam ngel në burg. Kam bërë 6 muaj, se unë do kisha dalë domethënë për 2-3 muaj, për një muaj burg. Një muaj burg kisha dalë për javë, ose as një muaj jo. Një javë burg kisha bërë dhe sht, arrest shtëpi, kisha pretenduar instancën për shtëpi, dhe kisha dalë arrest shtëpi. Po problemi ishte se s'gjeshim dot shtëpi. Dhe këtë shtëpi e kena gjetë me hangari, tu i lut njerëzve shoku. Tu i dha lekë o vllai, tu i thon hap gojën sa lekë do. Të thonë leke me hangari o shoku për zotin. Po çfarë thua ata kujtojnë se po leje burra mon. Unë për fajin e këtij nejta 2 muaj aty në Samedet të lash punët e mia këtu tu u marr mas sheikut, mas të i gjet shtëpia të këtij pa i zotin. Ma ka bo jetën malore ky sheiku mu. Allah im të do ta shpërblej Zoti e bu. Po jo me jo se i, ti i ke Allah shpirtu vllai, ti i meriton. I sheiku me rob shtëpie thot. O Toni ëre. Ti do duhet me Pa kontratë, rob shtëpie, unë jam vlla. do t'ja çosh avokatit vllai. Po vlla, ky duhet ta ketë atë letrën, kontratën që ta prezantojmë në atje në gjyq, te ajo mot te prokurori, që t'i themi që filan fisteku po ndron shtëpinë, a kupton? Po duhet të ketë kontratën, se pa kontratë edhe s'lejohet të ketë njeri mrena. Do të gjet, po rri aty mirë je. O vlla, unë jam mirë, po them u bu, po nga që njerëzit duan të shohin sa më mirë, edhe thonë që o ça bunkeri, o ça kështu, më gjej shtëpinë më të mirë dhe paguaj vetë, o vlla, s'është problemi, edhe vi atje, kupton? Nëse keni mundësi, nëse s'keni mundësi, okay, rri këtu, unë se s'kam probleme, kupton? Ik në Zvicër, po ku ti ik në Zvicër, vlla, unë jam Re në Zvicër do vija i sa të mbaroj këto Po sa bryzelikë të mbaroj këto. aty me Leo, me ushqim me Leo nuk më hyja si ferr në komë, më vdekshin rob se Leo s'më jep punë pista. Do të Jo, më më pasa vlla. me thjesht balli me rob shtëpie. E të gjithë e njoh, ka dhe byrazerin e vet, janë gjithë si familje, këta s'merren me punë pista shoku. Janë gjithë merren me punë pastra, janë njerëz perfekt, janë njerëz tamam. Jo, më vlla, s'ke larg këtyne budalliqeve. Po. Ne vetëm punojmë me djersë, shok. E shohim sa po punon ti, se ti po rri gjithë ditën në shtëpi, po nes. Del nga shtëpia. O, shpirti vllait, kam punuar për këtë ditë rri në shtëpi Shko, unë. shko shef punëtorët atje, ama jeni mirë, a do në gjomahoj, merr në gjomahoj, rri gjithë ditën nëpër makinë vërdall. Jo, për to ngrëhajnë vet ato se i jap lekët e drekës unë, po e, kam punuar për këtë ditë, o shok. Allah ta boft Zoti me rob shtëpi.